krytë, nësë shdojshme kongë të hesh. Veshëm shale gojen. Filmi Kosovar çdo ditë më shumë pe zgjeron hapësirën e tij në mesin e kinematografisë botërore. Pas nominimit për Oscar të filmit Shok, në këtë edicion të çmimit më prestigjios për filma, janë në rrethin e ngushtë për të nominuar tre filma prodhimi Kosovës. Tash je sigurt. Bravo. Martesa Gardi dhe ajo janë konkurrent me tri regjisorë femra. Blirta Zeqiri, Lendita Zeqiri dhe Morej Raqa. Si rjedhoi kësaj, drejtori i QKK së bashku me aktorët kryesor të këtyre filmave, realizuan edhe një vizit në SBA, për të lobuar në mënyrë që filmat tanë të kenë vëmendjen e merituar nga antarët e akademisë. Të tre filmat janë filma shumë suksesshëm në arenën ndërkombëtare dhe kemi shumë shpresë që të kemi një vëmendje shumë të madhe dhe shpresojmë që nëse jo krejt të tre filmat, njërin nga ta të nominohet për Oscar. Dhe kjo kishme, definitivisht kishme ndru shumë imazhin e vendit tonë, të kinematografisë, sepse nëse ndodh, atëherë nuk besoj që ka pas ndër një vend në Balkan, jo se jo, që dyherë ka arritë me u nominu për Oscar, ose me një periudhë kaq shkurt, do më thonë rrena 2 viteve, me pas 2 nominime. Tani e takum Nolin edhe Metum qështu, për palivje. Cili Nol? Për filmat e metrazhit të gjatë, antarët e akademisë e shikojnë filmin dhe votojnë me njëherë. Për dallim nga ata të shkurtri që fitojnë nominim pak a shumë në bazë të sukseseve në për festivale. Gjatë kësaj kohë, do mos sa ishim në Los Angeles, filmi Martesa dyherë është faq enkas për antarët e akademisë, pastaj e ka pasur edhe një shfaqje tjetër në kineman e akademisë Oscar, ku aty sigurisht që kanë qenë diku rreth, kanë mujt me qenë rreth 200 antarët e akademisë, të cilët të gjithë votojnë. Fakti është që në këtë kinema nuk lejohet asnjë person tjetër përveç antarëve të akademisë, vetëm ata mujnë me pa dhe me votu, ndërsa shfaqjet ekstra që i kemi organizuar përmes European Film Promotion kanë qenë prezente dhe regjisorja dhe producenti, të cilët kanë pas mundësi për disa antarët e akademisë edhe të përgjigjen në pyetje të ndryshme. Lajmi për nominimin ose jo pritet të mësohet nga mesi i dhjetorit, kur edhe publikohen të gjithë emrat e filmave që do të garojnë për trofeon më të çmuar të filmit, atë Oscar.